Përshëndetje të dashur miq, mirë se erdhët në Para e Pasurje. Sot dhe nesër, përkatësisht në datat 27 dhe 28 nëntor, qeveria e Shqipërisë dhe ajo e Kosovës do të zhvillojnë mbledhjen e katërt të përbashkët. Në fakt, që prej janari 2014, kur zhvillua edhe mbledhja e parë e qeverive Shqipëri-Kosovë, janë shkruar mbi 23 marrëveshje dhe protokolle bashkëpunimi. 12 marrëveshje të reja pritet që në shkruar nesër në ditën e dytë të mbledhjes së përbashkët. Një pjesë e mirë ka të bëjë pikërisht me situatën ekonomike, me lehtësimin e burokracive të ndryshme shumë të kërkuara nga biznesi shqiptar dhe ai kosovar, por edhe me krijimin e një tregu të përbashkët në rajon që padyshim do ta bënte shumë atraktiv të gjithë këtë zonë dhe veçanërisht Shqipërinë dhe Kosovën për thithjen e investimeve të huaja. Por pavarësisht përpjekjeve në këto vite duket se niveli i shkëmbimeve tregtare mbetet ende i ulët, si në krahun e importeve ashtu dhe eksporteve. Ndjekim një material e rikthehemi në studio diskutojmë. Në tre mbledhje të përbashkëta, të cilat kanë startuar nga 11 janari vitit 2014, qeveria e Shqipërisë dhe ajo e Kosovës kanë firmosur më shumë se 23 marrëveshje dhe memorandume bashkëpunimi në fusha të ndryshme ekonomike, kulturore dhe sociale. Një pjesë e tyre ka nisur zbatimin kryesisht marrëveshjet që lidhen me asistencën dhe mbështetjen që Shqipëria jep Kosovës në proceset e integrimit dhe sfidës për liberalizimin e vizave. Po ashtu zbatim kanë gjetur edhe marrëveshjet apo memorandumet e bashkëpunimit në fushën e arsimit, ku mund të përmendet propozimi për heqjen e taksës së TVSH-s apo taksës tjetër doganore për importin e librit nga Shqipëria. Mbetet ende punë për të bërë mes ministrive të arsimit mes dy shteteve respektive për njohjen e diplomave. Sfidë mes dy vendeve mbetet edhe shkëmbimi tregtar dhe heqja e burokracive mes dy vendeve, edhe pse pjesa më e madhe e marrëveshjeve mes Shqipërisë dhe Kosovës konsistojnë në tregun ekonomik, rezulton se shpesh të dyja vendet kanë vendosur bllokadën e produkteve të ndryshme, duke i kthyer subjektet në kufi. Pavarësisht kësaj, deklaratat e përmirësimit të klimës së biznesit nuk kanë munguar. Një tjetër angazhim është përmirësimi i shërbimeve të infrastrukturës dhe rritjes së këmbimeve tregtare, por edhe këtu shpesh raportohet ulja e nivelit. Një marrëveshje tjetër e rëndësishme që ende nuk ka gjetur zbatim, por që po punohet ngushtë mes dy vendeve, është edhe ajo e ofrimit të shërbimit konsullor të unifikuar për të gjithë qytetarët shqiptar dhe kosovar, të cilët jetojnë dhe punojnë jashtë vendit. Jam në studio me zotin Enea Janko, është konsulent për biznesin, ekspert i njohur i ekonomisë. Mirë se erdha. Faleminderit për ftesën, Aurora. Afër Shqipëri-Kosovë, por duket se për ekonomin betemi pak larg. Si ke parë nisma të tilla si mbledhja e katërt të përbashkët, i ndihmojnë këtij bashkëpunimi ekonomik apo thjesht janë takime që bëhen dhe kur vjen çështjet e ekonomisë, secili ruan pozicionet e veta? Në fakt, këto mbledhje të përbashkëta të qeverive janë një lajm i mirë sepse që nga viti 2014 ato po vazhdojnë, çka dëshmon për një vullnet politik nga qeveritë e dy vendeve, por ajo që do të thosha është që ka më shumë nevojë për të shpjeguar, për të analizuar dhe për të bërë më shumë transparencë lidhur me rezultatet që kanë këto mbledhje dhe memorandumet e bashkëpunimit apo marrëveshjet e bashkëpunimit janë lidhur gjatë këtyre tre viteve midis dy qeverive të Shqipërisë dhe të Kosovës. Ndërkohë, po t'i referohemi shifrave gjithmonë në fushën e ekonomisë, të shkëmbimeve tregtare. Grafiku numër 1, lutem në led regjia, për sa i përket eksporteve me Kosovën, i kemi nxjerrë të dhënat në vite, zoti Janko, për t'i parë se ku paraqitemi. Në vitin 2013, eksportet me Kosovën arrinin vlerën e 16.2 miliard lekëve. Në vitin 2014 kemi rritje 18.7 miliard lekë, rritje të mëtejshme në 2015 në 20.9 miliard lekë, zbresim në 2016 në 16.6 miliard lekë dhe dhëna e fundit e Institutit Statistikave për periudhën janar-shtator të këtij viti pra për 9 mujorin të regon një vlerë 15.5 miliard lek, pra më pak edhe pse nuk është mbyllur ende viti 2016. Pra, po t'i referohemi edhe të dhenave, pra shifrave, shikojmë pra që në 5 vjetë shkëmbimet tregtare për eksportet, por po të shojmë edhe për importet, grafiku numër 2 lutem për eksportet, janë paka shumë të njëjta, me oscilacionet të voglet, një vit me ngritje, një vit me ulje, shka dëshmojnë që këto marrëveshje apo memorandumi bashkëpunimi nuk kanë dhënë
një rezultat siç pritet. Në fakt konfirmohen nga të dhënat e importeve. Sipas të dhënave të Instatit, në 2013 6 miliard lek importet nga Kosova, e thënë ndryshe mallrat me origjinë kosovare, cilat futen në tregun shqiptar. Në 2014 5.9 kemi rënjet më tejshme, në 2015 në 5.4, një përmirësim rritje modeste në 2016 në 5.8, në të mujor i parë i këtij viti arrin në 6.1. Gjithsesi mbeten shifra le të themi të ulta. Pra, edhe rezultatet e importeve nga Kosova trajkojmë pra që jemi aty në 5 vjet nuk kemi ndryshime. Prandaj unë do thosha që në vend ose përveç këtyre mbledhjeve që duken edhe si propagandistike, në fakt është mirë që takohen dy qeverit, më tepër duhet kemi grupe pune që të merren me evidentimin e problematikave, me studime, me kërkime në të dy tregjet të Shqipërisë dhe të Kosovës, dhe me ndërtimin e një strategjie të përbashkët, afatgjatë, e cila duhet shoqëruar pastaj me plane veprimi, me objektiva konkrete në përfushat. Pra, këto marrëveshje nuk kanë kuptim në qoftë se ne nuk kemi një strategji të bazuar mbi studimet mirëfillta në tregjet e dy vendeve. Pra, duhet punojmë konkretisht. Nuk mjafton që ne bëjmë memorandume dhe marrëveshje bashkëpunimi, dhe nuk dim në fakt ku është situata në të dy vende dhe ku do na çojnë këto marrëveshje dhe memorandume bashkëpunimi. Mbetën në letër, pra, deri në momentin që se shohim të reflektuar në një shkëmbim tregtar. Shifrat e tregojnë këtë gjë. Në fakt, zoti Janko, një ndër idet që duket se u mbështet dhe po mbështetet fuqishëm është ajo e njësimit të sistemit doganor, thonë ndryshe krijimit të një dogane të përbashkët, Shqipëri-Kosovë. Por pavarësisht vullnetit në këndvështrimin tuaj, a është e vështirë të realizohet kjo në kushtet kur të paktën të dyja vendet kanë sisteme të ndryshme. Pesha e ardhurave doganore në totalin e të ardhurave është ndryshe në Kosovë, edhe ndryshe në Shqipëri. Sa të mundur e shej që ndoshta mund mos bëhet tani, por në një të ardhmë të afërt. Sigurisht që nuk ka asgjë të lehtë për të bërë. Unë në vitin 2012-2013, ne si Tirana Business University në bashkëpunim me një organizatë jo qeveritare nga Prishtina, kemi bërë disa simpoziume të përbashkëta bazuar mbi studime konkrete për unifikimin e tregut të përbashkët. Ka pasur edhe iniciativa të tjera. Gjatë kësaj kohe, unë kam bërë një studim për unifikimin e sistemit fiskal, pra doganor dhe tatimor midis Shqipërisë dhe Kosovës. Ja kam paraqitur atë edhe kryeministit Rama, edhe ministrit financave të asaj kohe, zoti Cani. Nuk kam pas në një feedback për e tyre. Pra, unë mendoj që unifikimi i tregut duhet filloj nga kjo, nga unifikimi i sistemit fiskal. Është e mundur të realizohet? Unë besoj që është e mundur. Po të ketë vullnet politik, teknikisht është e mundur. Dhe besoj dhe rezultati dhe impakti në ekonomitë të dy vendeve, aq më shumë edhe në buxhetet e dy vendeve, do të jetë pozitiv. Është e lejushme edhe nga vendet e tjera, kujtojmë që Shqipëria është angazhuar në disa marrëveshje të tretësisë së lirë, asgjë nuk na pengon. Asgjë nuk na pengon. Asgjë nuk na pengon, domethënë është në dëshirën e të dy vendeve për të ndërtuar politikat e tyre fiskale për të unifikuar këto politika. Dhe kjo jo vetëm do të rrisë shkëmbime tregtare midis dy vendeve, por jam i sigurt që edhe investimet, qoftë nga investitorët shqiptar në Shqipëri dhe në Kosovë, por edhe investitorët e huaj, do të rriden në mënyrë të ndjeshme, sepse vetë tregu i Shqipërisë dhe veç tregu i Kosovës janë tregje të vogla për të tërhequr investitorë internacional, investitorë të mëdhenj nga vendet e tjera. Duke unifikuar këto politika fiskale, unë besoj që Shqipëria dhe Kosova do të shikohen si një treg i përbashkët dhe do të jenë më atraktiv për investitorët e huaj. Në fakt, duket sikur ka dy drejtime. Dua të them që ju të më jepni në mendimin tuaj, nëse ndoshta është dhe perceptimi im i gabuar. Qeveria shqiptare nga ana tjetër, së bashku me vendet e tjera të rajonit, po angazhohen për një krijim në një tregu të përbashkët rajonal. Duket nga ana tjetër që ne nëpërmjet këtyre marrëveshjeve kërkojmë edhe krijimin e tregut me Kosovën. Mund të bëjnë këto dy gjëra paralel, kujtojmë këtu pasaj problemet që ka dhe Kosova me Serbinë apo me Maqedoninë, duke sigurisht janë dy drejtime, kam gabim perceptimin. Nuk janë dy drejtime të ndryshme, bile duke llogaritur edhe integrimin në Bashkimin Evropian, pra të gjitha vendet e rajonit janë duke shkuar drejt integrimit në Bashkimin Evropian. Dhe marrëveshjet ose unifikimet e tregjeve midis dy vendeve apo të Shqipërisë me vendet e tjera të rajonit, këto nuk kundërshtojnë njëra tjetrën. Sigurisht që duan kohën e tyre, por unifikimi i tregut me Kosovën është shumë i lehtë dhe shumë më i shpejtë. Flasim të njëjtën gjuhë, kemi të njëjtat shije. Po pavarësisht kësaj, zoti Janko, po të shikosh shifrat, domethënë ne flasim për një treg rajonal.
Po të shoh është vetë Shqipëria, duket sikur tregu është ai që vendos edhe rregullat, zgjedh edhe partnerët e tij, pavarësisht orientimit që mund të bëjë qeveria. Po, kjo është e sigurt, por dhe se po të shohim të dhënat po të instatit, un kam nxjerr për vitin 2016 si paraqitje tregtia e Shqipërisë me vendet e rajonit. Për shembull, me Bosnjën, për rastin e eksporteve, ne kryejm 0.4% totalit të eksporteve. Mali zi me 1.8, Maqedonia 2.6, Kosova 6.8, kemi partner kryesor në rajon për eksportet, dhe Serbia 1.9. Lutem regjia grafiku numër 4 për të parë dhe analizën për sa i përket importeve. Dhe po të dhënat e instatit tregojnë që partnerët tan kryesor nuk janë vendet e rajonit, janë Italia, janë Greqia, janë Gjermania, ka filluar Kina për shkak edhe të tendencës së saj për një dominim me mallrat made in China në Ballkan. Importet për shembull, Bosnia 0.6%, me Malin e Zi kryejm 0.5% totalit të importeve, Maqedonia 1.8, Kosova vetëm 1% për importet, kemi kryesisht mallrat serbe. Pra po shikojmë për importet, Serbia dhe Maqedonia janë dy partnerët kryesor në rajon. Po ta shikojmë për eksportet, është Kosova partneri kryesor, por edhe Serbia. Sa shpresëson se janë ky niveli i ulët i shkëmbimeve tregtare? Shkëmbimet tregtare përgjithsisht lidhen dhe me konkurrueshmërinë e biznesit të vendeve të caktuara. Këto dëshmojnë edhe për nivelet e ulta që kemi ne të konkurrueshmërisë pra biznesi shqiptar me bizneset serbe apo me ato maqedonse, dhe sigurisht që kemi një konkurrueshmëri, nivel konkurrueshmërie pak më të lartë me Kosovën. Por konkurrueshmëria e bizneseve të vendeve të Bashkimit Evropian krahasuar me ato të rajonit sigurisht që është shumë më e lartë, dhe kjo bën që importet e këtyre vendeve në rajon të jenë shumë të mëdha. Por edhe fuqia blerëse e këtyre vendeve shumë e lartë, çka provohet nga eksportet tona në këto vende. Ka luftë tregtare në rajon, sepse ne flasim për bashkëpunim, mblidhemi nëpër takime qeverish, nëpër forume të ndryshme, por nga ana tjetër kemi raste pafund me Kosovën, kemi rastin e patates, kemi rastin e lëndëve të para në ndërtim, pavarësisht se zhvillojmë 4 mblidhje qeverie në 3 vite, kemi këtë situatë. Lufta tregtare absolutisht që ekziston. Edhe ndikimet, influencat e kompanive të mëdha, korporatave të mëdha të vendeve të ndryshme mbi qeveritë e tyre ekzistojnë. Kështu që kjo do të vazhdoj të ekzistoj, por në qoftë se ka vullnet politik për të bërë reforma të mëdha në bashkëpunimin, qoftë midis vendeve Shqipërisë dhe Kosovës, qoftë bashkëpunimit rajonal, unë besoj që këto ndikime mund të eliminohen ose të reduktohen në mënyrë të mjaftueshme. Grafiku numër 5, lutem regjia. Në fakt, zoti Janko, përveç mbledhjes së 4 të qeverisë shqiptare me ato të Kosovës, një ndër zhvillimet kryesore që vijon, ende do të vijë në fakt gjithë javës, është edhe diskutimi i buxhetit 2018 dhe paketës fiskale që e shoqëron. Në komisionin parlamentar vijojnë diskutimet, kanë vijuar edhe gjatë kësaj të hënë me debate mes opozitës dhe majorancës. Një ndër ndryshimet kryesore që vjen në paketën fiskale është përjashtimi nga taksat për hotelet me 4 dhe 5 yje. Thënë ndryshe, turizmin elitar që qeveria shqiptare synon ta zhvillojnë në Shqipëri. Ka një akuzë të fortë nga opozita, duke deklaruar se përveç se favorizohen këta lloj biznesesh që nuk ka garanci që do të vinë apo jo, është edhe një formë për të pastruar para. Grafikisht e kemi bërë në projekt ligjin e qeverisë, hotelet me 4 dhe 5 yje që do të investojnë në Shqipëri, zero tatim fitim për 10 vjet, por hotelet me 5 yje përjashtohen edhe nga taksa në infrastrukturë. Kushti vetëm është për hotelet me 4 yje investimi mbi 8 milion euro, ndërsa për hotelet me 5 yje mbi 15 milion euro. Ekziston një bazë reale për frikën e opozitës, dhe cili do të jetë ndikimi i këtij përjashtimi fiskal tek ekonomia dhe turizmi në tërsi? Po, unë nuk duhet merrem fare me akuzat e opozitës. Ka frikë për pastrim parash në të njëjtë skeme, po ju pyes drejtë për drejtë. Shqipëria në 27 vjet e gusur që është ekonomi tregu, ka qenë vend ku mund bëheshin pastrim parash, edhe në kohën që ishte opozita në qeveri, si edhe tani, megjithse në një farë mënyre lufta kundër pastrimit parave është forcuar, sepse edhe monitorimi nga partnerët ndërkombëtar është më i fortë. Ndërkohë, këtë politik unë do ta shikoja si politik të drejtë. Shqipëria ka mungesë të atyre hoteleve të mëdha cilësore për të tërhequr turist elitar. Unë nuk e di se sa e lakmuar do të jetë Shqipëria nga këto turist elitar. Nuk e di nëse ka ndonjë studim nga institucionet që kanë ndërmarrë këto politika, po këto janë thjesht politika spontane të bëra kështu a priori, le të bëjmë edhe një politikë të tillë, mbase do na vinë investitor që do investojnë në hotele me 4 dhe me 5 yje. Pra, puna duhet nisë nga studimit e tregjeve. Kush janë turistët që do vinë në Shqipëri?
ka vërtet turist elitar, që ka dëmtim të turizmit aktual? Ne dihet që nuk kemi turizm elitar. Po. Kemi një turizëm mesatar, turizëm familjar, me ato shtëpitë në nivelit mesëm. Dëmtohen nga këto përjashtime? Nuk besoj. Nuk besoj sepse turistët që synojnë këto lloj hotelesh nuk shkojnë në ambientet që janë aktualisht. Pra është një target grup tjetër ai që synohet nga hotelet e vogla familjare apo hotelet e nivelit mesëm. Kështu që këto plotësojnë njëra tjetrën. Unë nuk besoj që... Pra, jep le themi një gamë të plotë nga turisti nivelit ullët apo të mesëm, mund të plotësojt le themi gjizin gjiri dhe me turizmin në elitar. Bëhet Shqipëria bëhet më atraktive. Gjithsesi, unë nuk leta shikojmë në implementim, leta shikojmë kur të vi koha, nëse... Do vinë brendet apo jo? Do të vinë brendet të një ora dhe do të bëhet Shqipëria atraktive dhe nuk mjafton që të kesh hotele me 4-5 yje, është një zinxhir i tërë, një sër faktorësh, pra që duhet për të tërhequr këta turistë. Infrastruktura, shërbimi. Absolutisht, por edhe promocioni i Shqipërisë për të tërhequr këta turistë është minimale dhe shumë jo profesional. Në fakt, gjatë vitit, le themi gjatë verës që lam pas, pati një shumë të madh turistësh të huaj që patën kuriozitetin dhe kjo ju dedikua kryesisht vetëm marketingut që ju bë. Po ta konsiderosh që fillon nga zero çdo gjë, domthonë disa grupe turistësh bëjnë përshtypje, por nuk besoj që Shqipëria ka pas aq shumë turistë domthonë për të thënë që pati bum apo. Personalisht në jug e kam kaluar pushimet, kam dëgjuar shumë të huaj këtë vit. Krahasuar me vitet e tjera, le themi që ka një rritje, por përsëri domthonë këto janë turistë që vijnë nga Europa Juglindore, nga Çekia, nga Polonia. Jo luksi, nga ta që na duhen që lënë shumë para. Që paguajnë. Ne duhet të rivlerësojmë burimet tona që kemi. Kush janë burimet që me cilat ne do të rrehejmë? Grafiku numër 6, lutem regjia. Turistët elitar, por dhe turistët e nivelit mesëm. Në fakt, një tjetër zhvillim i rëndësishëm këtij buxheti që ka hasur jo pak debate, ka qenë edhe programi 1 miliard euro i qeverisë për infrastrukturën në formën e partneritetit publik-privat, pra një formë e konçensioneve. Një tjetër akuzë që vjen nga opozita është sërishi në ndërtim, pra aty ku do të fokusohet kjo formë e PPP-ve, në ndërtimin e rrugëve, të shkollave, do të ketë sërish pasrim parash. Por duke lënë më njanë pjesën e një akuzë politike, cila mund kuptohet edhe si e tillë. Por të analizojmë impaktin ekonomik. Si e keni parë ju këtë nismë? A mund të jetë ajo si një formë për të krijuar, le themi, investimet e munguara dhe gati të pamundura për të bërë nga buxheti i shtetit në kushtet kur duhet bëjmë konsolidim fiskal dhe ulje borxhe? Aurora, ne u bëm 25 vjet e kusur që merremi vetëm me infrastrukturën, me ujin, me energjinë dhe akoma nuk i kemi zgjidhur këto probleme. Unë jam dakord që Shqipëria ka akoma nevojë për rrugë, ato duhen përmirësuar, duhen kthyer në standarde europiane, por unë mendoj që qoftë buxheti, investimet e buxhetit, qoftë investimet private, sepse këto janë investime private që nëse do alokohen në infrastrukturë, në rrugë, nuk do shkojnë në një drejtim tjetër. Dhe unë e shikoj pak të rrezikshme këtë gjë. Ne kemi nevojë për një diversifikim më mirë të burimeve tona financiare, qoftë shtetërore, qoftë private, por përsëri këtu do të kthehemi tek studimet, tek kërkimet. Vendimarrja, qoftë private, qoftë publike, shtetërore, këtu është kaotike dhe kështu emergjente, sot për sot. Pra, nuk kemi analiza dhe studime shkencore mbi të cilën të bazojmë investimet publike apo private. Qartë. Në fakt, ne kemi bërë për llogaritjen e kostove që kanë konçensionet në buxhetin e shtetit. E thonë ndryshe, sa paguajmë ne sot dhe sa do të paguajmë vitin e ardhshëm për konçensionet që janë dhënë. Ende nuk ka filluar programi 1 miliard. Projekti i parë është rruga e Arbrit. Ndoshta me lëvrimin e projekteve të reja, kjo kosto me shumë gjatë do të rritet. Por, si pas për logaritjeve të Ministrisë Financave, në 2017 54 milion euro janë dhënë nga buxheti për të shërbyer konçensionet. Dhe në vitin 2018, kjo o pritet të rritet në 72 milion euro, diku tek 9.2 miliard lek ishte përcaktuar në draft. Në qoftë se rritet më tej me konçensionet, do të jetë përballueshme nga buxheti i shtetit dhe a justifikon, le të themi, impaktin që mund të kenë pasaj PPP-t në zhvillimin e ekonomisë? Shikoj, unë besoj që tregusin makroekonomik qeveria do t'i ruajë. Unë nuk kam këtë mirak që nëse do ruhen apo jo ato treguesit e borxhit ose treguesit e tjerë makroekonomik. Jam i sigurt që ato do ruhen sepse duke monitoruar edhe nga Fondi Monetar Ndërkombëtar apo organizmat e tjerë ndërkombëtar, këto do të ruhen. Bile jam i bindur që do shkojnë drejt përmirësimit. Ajo që unë mendoj është ne duhet mendojmë më shumë lidhur me impaktin që do kenë këto investime dhe kjo lloj kosto tek ekonomia e vendit, tek rritja e të ardhurave të familjeve shqiptare. Grafiku numër 9, lutem regjia. Tek rritja e mirëqenies, sepse
ne nuk mund të pranojmë që të investohen gjithë këto para publike dhe private dhe të ardhurat dhe mirëqenia e shqiptarëve e pjesës më të madhe të qëndrojnë në vend ose të shkojnë poshtë. Në fakt, 4.2% ka parashikuar qeveria vitin e ardhshëm rritje ekonomike, mirëqenie le të themi për ekonominë. Një shifër që FMN dhe Banka Botërore parashikojnë. Kjo nuk është mirëqenie për ekonominë, kjo rritje ekonomike nuk është një tregus që shpërndahet në mënyrë të barabartë tek të gjithë nivellet e popullsisë. Ne dimë që koncentrimi i mirëqenies sot është rritur, kështu që ai 4.2% që është si tregus mesatar, por niveli i të ardhurat tek shtresat të 90% që po them, jam i sigur që nuk do ketë ndryshime me këtë rritje 4.2% për mua është minimale. Mos rritjen e pagave dhe pensioneve, si e ke parë në buxhetin e vitit të ardhshëm? Duhet ta bënte qeveria një sforc ose t'i gjente diku tjetër për t'u dhënë kësaj kategorie? Aurora, Shqipëria që nga 2008 ose 2009 e kthej vuan krizën e konsumit, krizën e mungesës së kërkesës Separate. Ekonomike. Fuqia blerëse e shumicës popullsisë ka rënë dhe shkon duke rënë. Habitem se si të dyja qeverit, edhe ajo e kaluar, edhe kjo tani, vazhdojnë të bëjnë politika kundër rritjes fuqisë blerëse, apo kundër rritjes së konsumit, kundër rritjes së kërkesës ekonomike. Po të shikojmë, të gjitha taksat indirekte, qoftë rritja ose vendosja e të vëshës për biznesin e vogël tani, rritja e akcizave të ndryshme, taksat lokale, ajo e pronave që shkon në rritje. Në duhet në bastë të vlerës tregut, jo mund si përfaqe. E qartë. Pra, të gjitha këto shkojnë drejt ullis së kërkesës apo fuqisë blerëse të popullsisë. Çka do ta thelloj akoma më shumë krizën? Ne nuk duhet mendojmë vetëm për buxhetin e shtetit. Në radhë parë duhet bëjmë politika të tilla që stimulojnë ekonominë, stimulojnë biznesin. Është koha të bëjmë politika për rritjen e kërkesës, jo për rritjen e ofertës. Gjitha politikat vazhdojnë të bëhen në kaun e rritjes së ofertës. Pra edhe këto për infrastrukturën ose politikat të tjera që bëhen, kjo e ulja e të VSH-s ose heqja gjithë taksave për këto të turizmit elitar, janë për në anën e ofertës, nuk janë në anën e kërkesës. Prandaj do të ishte shumë më mirëpritur një rritje pagash ose rritja e pensioneve, që të ndihej direkt në buxhet familjar. Do të jetë një rritje të kërkesës ekonomike. 2018-ën si e parashikon? Ndoshta viti më i vështirë i gjithë 25 viteve në Shqipëri. Sepse për shkak të kësaj rënies fuqisë blerëse. Do kanë më pak para shqiptarët. Shqiptarët kanë më pak. Shqiptarët vazhdojnë të ikin nga Shqipëria, çka do të shkaktojë një rënje të kërkesës totale në për mallat dhe shërbime. Kështu që ne duhet mendojmë patjetër të bëjmë politika për të rritur eksportet, për të shtuar turizmin, çka unë shikoj në mënyrë sipërfaqësore. Qartë. Kemi shumë premtime, shumë fjalë të bukura. Për shembull, kryeministri në një simpozium në Francë tha, Shqipëria nuk do të përfaqësojë më ekonominë e krimit dhe të korrupsionit, por ekonominë e dijes dhe të inovacionit. Këto premtime nuk i shikojmë të maturuara me buxhete, nuk janë prioritete që mbështeten nga buxhete. Po shikosh, ekonomia kreative mbështetet me 10 milion lekë të reja vitin 2018. Është jesharake. Qartë. Ka ulur gjithsesi, ka ulur tatimin mbi fitimin për teknologjinë e informacionit, pesa kujtoj, nga 15 në 5%. Zoti Janko, të falenderoj që ishen para e pasurje. Falenderit ju, Vera. Faleminderit dhe ju të dashur miqë që na ndoqët, do të shihemi sërish të mërkurën në orën 15 në ekranin e televizionit Ora News në rubrikën tonë Para e Pasuri. Faleminderit.